Serbia. Në gjithë mëse qenë, gjithë shqiptarët e krishterë festojnë ditën e Pashkës. Gjithë pari, lejoni që edhe për mes jush të uroj, jo vetëm asaj zone, por gjithë shqiptarëve të krishterë, kudo që janë, zuar ditën e Pashkës. Së dyti, pas konsultave shumë gjëra që janë zhvilluar, veçanërisht me struktura bazë të partisë, me të gjitha njësitë vendore të qarkut të Fierit, që është pothuajse qarku i dytë më i madh i Shqipërisë. Për te strukturat e partisë me grupe të gjëra interesi, përfshirë sipërmarrjen, që është shumë e madhe dhe me kontribut shumë të veçantë në gjithë prodhimin e përgjithshëm kombëtar të Shqipërisë. Me shoqërinë civile, me faktorë të tjerë interesi që operojnë të qarkë, kemi vendosur që ti propozojmë kryesës koalicionit si kandidat për njësitë vendore së pari dy zonjë. Zonjën Majlinda Bufi për Bashkinë e Roskovecit, një prej deputeteve të mija profesionit e ekonomisë dhe financeve të kuvendit të Republikës së Shqipërisë, por edhe një nga ekspertët tona më të mija në fushat respektive që do të mbuloj edhe si drejtuese e kësaj njësi vendore. Së dyti, për Bashkinë e Patosit, zonjën Raimonda Valili, që është aktualisht kryetarja në detyrë e Bashkisë Patosit, edhe ajo një eksperte shumë e rëndësishme për ne, po edhe për komunitetin atje. Për të kaluar më tutje, për Bashkinë e Fierit, pas të gjitha konsultimeve që ju thash, kemi vendosur të i propozojmë kryesës koalicionit, sotë Armando Subashi, deputet i Partisë Socialiste të Shqipërisë, antar i Komisionit të Ligjeve, dhe natyrisht me kontributet posaçme, qoftë në fushën e ekspertizës që mbulon, por qoftë edhe në anën tjetër të marrëdhënieve me komunitetin dhe me gjithë grupet e tjera faktorë të rëndësishëm të interesit në qarkun, në Bashkinë e Fierit, por në një zonë shumë më të gjerë tani. Për Bashkinë e Lushnjës kemi vendosur që ti propozojmë kryesës koalicionit kryetarin aktual Bashkisë Lushnjë, zotin Patos Tusha, edhe ai në detyrë, dhe natyrisht me objektiva të realizuar për aq mundësi sa pati në drejtim të kësaj bashkie, veçanërisht pas ndryshimit të pushteteve, se si që ju e dini, qeveria më parshme as e kishte në hartën e saj të punëve, apo edhe të interesave, qarkun e Fierit dhe posaçërisht rreth në Lushnjës, përfshirë Bashkinë e Lushnjës dhe natyrisht edhe në fund fare Bashkinë e Divjakës, ku kemi vendosur të i propozojmë koalicionit kryetarin aktual Bashkisë Divjakës, zotin Fredi Kovëneshë. Edhe ai, me objektivat realizuar gjatë mandatit të tij të parë në këtë bashki, e cila e re formësohet dhe merr një peshë shumë të madhe, veçanërisht në ekonominë bujqësore dhe në turizmin që i ka rënjët edhe në atë zonë. Thënë këtë, besoj që kemi bërë zgjedhjet më të mira, më të konsultuara, me faktorë shumë gjerë interesi dhe që natyrisht në fund fare do të kenë përsipër jo vetëm përgjegjësinë e drejtimit atyre njësive vendore, po tjetësimit një reforme që ishte më e rëndësishme për ne në këtë mandat parë, reformën administrative. Për t'i dhënë jetë këtyre njësive të reja të krijuara, por mbi të gjitha me përulje dhe me modesti për t'i kthyer qytetarëve atë që kërkojnë pas kësaj reforme, shërbimin maksimal në çdo cep të këtyre njësive të reja